Me gjithë problematikën që e rrethon, Partizani Tirana do të luajë të hënën, për kënaqësinë të gjithë tifozëve dhe sportdashësve. Por si e mendojnë këtë sfidë disa nga futbollistët që kanë luajtur ndër vite me fanellën bardhë e blu dhe atë të kuqe? Është një ndeshje shumë e fortë, për vetë faktin sepse janë dy ekipe që kanë dhënë tonë futbollit tonë historikisht. Është një derbi që më tepër i interesoi dhe Partizanit, flas për pozitat e klasifikimit që është. Unë besoj se si futboll do ketë spektakël sepse skuadrat luajnë gjithmonë derbi gjithmonë për të fituar. Natyrisht pasaj duhet spektakël në shkallë të stadiumit dhe kjo ka të bëjë me organizimin që bëjnë klubet. Ti bëjnë thirrje tifozave që të ketë spektakël edhe në shkallë të stadiumit pa eksese, pa dhunë. Janë dy ekipe me dy kaje të kundërta, Tirana me shumë probleme ndërsa Partizani për të ndjekur kuksin për rrugën drejt titullit kampion. Të dy ekipet do të luajnë Tirana për të prishur punë Partizanit, ndërsa Partizani për të marrë 3 pikë. Është i derbi që i intereson Partizanit më shumë. Partizani vjen disi më i çlodhur se ka një javë që ka pushim, kurse Tirana vjen nga dy ndeshje me Kuksin, diçka më të lodhura. Sipas tyre duket se Partizani është më i favorizuar për ta fituar këtë takim. Me që Partizani o për kampion, them ta fitoj Partizani, për të shi me që Tirana o më të ujnë, them të shi ta fitoj Tirana. Kështu që prapë ke iksi dalin. Partizani është më i motivuar, Tirana nga ato rezultatet e fundit ka treguar që nuk është shumë interesuar për kampionatin. Unë besoj, duke parë dhe problematikat e shumëta të Tiranës, unë besoj që Partizani është më i favorizuar. Derbet janë pa parashikuar. Dëshira ime është që të fitoj Partizani. Derbi i kryeqytetit do të luhet të hënë në orën 18 në stadiumin Selman Stërmasi dhe do të transmetohet drejt për drejt nga rrjeti Radio Televizionit Shqiptar.